Produksioni Big Brother VIP Albania ka njoftuar një ndryshim të papritur në numrin e finalistëve për këtë edicion. Ndryshe nga pritshmëritë e mëparshme për pesë finalistë, tani është konfirmuar se vetëm katër banorë do të shkojnë në finale. Ky vendim u bë i ditur përmes një zarfi të lexuar nga aktori Laert Vasili, ku banorëve iu kërkua të zgjedhin katër persona që sipas tyre meritojnë të jenë në finale. Kjo lëvizje ka surprizuar si banorët ashtu dhe publikun, duke ndryshuar dinamikat e pritshme të lojës. Finalja e madhe Big Brother VIP Albania 4 është planifikuar të mbahet në 19 prill. Ky ndryshim pritet të ndikojë ndjeshëm në strategjitë dhe aleancat mes banorëve ditët e mbetura deri në përfundim të spektaklit.